Ju përshëndes në ruat të reqekuos, televizor shqiptare të Amerikës, ku do që në ndisni, jemi në emisionin Fjala e Specialistit. Shumë pyetje vinë për fushat ndryshme këtu në televizion dhe ne mundohemi që në përmjet specialistave të këture fushave të sjellim eksperiencen që ata kanë, njëkohësisht t'ju vim dhe juve në ndim. Për të sjellë zhvillimin ekonomike të jetës tonë, këtu ku jetojmë, neve kemi ndarë me fushat ndryshme, pra nuk do të flasim për politikën globale atë shtetit të Michiganës të Amerikës, por do të flasim për sektor të ndryshëm dhe mendoj se një nga fushat që përcakton në masat konsiderueshme ekonominë është dhe real estate-i. Në televizor kanë ardhur shumë pyetje për fushën real estate-it, pasi ka njerëz që janë hallexhin, pra nuk dinë në gjuhën angleze, janë të paorientuar, kanë në na dy punë dhe nëpërmjet televizorit duan që të marrin disa përgjigje. Për të folur për këtë fushë, un kam thirrur agjentin real estate-it, zotin Toni Goçaj, i cili ka një eksperiencë gjatë në këtë fushë. Ju e keni ndjekur edhe nëpërmjet reklamës, një pjesë e konsiderueshme e shqiptarëve janë dhe klientët e tij. Por mendoj që të fillojmë nga pyetjet. Zoti Toni, të falenderoj për kohën që jeni të disponueshëm për të sjellë eksperiencën tuaj për pyetjet që kanë bërë televizionistët, të cilat unë ja kam një pjesë ja kam referuar. Duke krahasuar ecuritë e real estate-it në krahasim me një vit më parë, a kemi një zhvillim të ekonomisë, pasi real estate-i vetë është një fushë matëse për ekonominë? Po, së pari, zoti Gani me Leonit, që në emnin tim personal, në emnin të familjes imi në përgjithësi, të falenderoj për zemërsisht për ftesën që me bacit të jemë sëllën të së bashkut me teleshikjusit, le të ispjegojmë disa gjana me qenë se si në shdolle me një tjetër në real estate, a gjana të ndryshojnë, ligjet ndryshojnë, unë mendoj që është ka rëndësi të madhe që klientët dhe shikuesit të jenë të informuar me ndryshimet që ndodhin. Për sa i përket ekonomisë, unë nuk jam ekonomist të bisedojmë për gjëra, por për sa i përket real estate-it, lirisht mund të them që ta krahasojmë vitin e kaluar, po marrim vitin 2011 me vitin 2012, është një ndrym, është domethënë çmimet janë ngritur. Le kur them ashtu, nuk them se është mendimimi, por unë flas me fakte. Le këtë fakte i marrim pra si mbas informata që ne agjentat i marrim nga është kompania që kam një NAR, dhe më thanë marrë Michigan Association of Realtors, që ne vetë nëjë qojnë informatat gjdo muaj ose kërëtër muajsh, se sa janë shqit, sa janë qmime dhe kështo. Dhe më thanë si mbas këtyne informatave dhe këtyne fakteve, po thuaj se qmimet janë në ngritje, me që është vitin e kaluar deri më gjithë një vazhdojnë, pra duket se është të ngritë qmime dhe është një gjë e mirë. Sigurisht për të blej shpi njëzit janë të përcaktuar, pasin që ose janë 100 familje dhe do blejnë të një shpi, duke mos harua koeficientin që familje dhe ndajnë, sepse lindin fëmijë dhe zhvillohet jeta. Në krahasim me vitin 2011, duke krahasuar me këtë vitin 2012, si është numër i klientëve tuaj, është në rritje? Po, lirisht në të thëmë sa është në rritje. Me siguri është në rritje e, dhe më thënë, edhe njërëzit kur bashkëpunojnë me njanin, dhe shkonë në fjalla pe njanit e tjetëri, dhe besimi është ai, qka unë mendoj është, dhe gjaj e merën si ishme, kur njëri është korekt me klientin, dhe ashtu atër edhe klientët, dhe rritet edhe biznisin. Po nga informacioni kompanisë tuaj dhe kompanive tjera, a keni në një mundësi të jepi në një rezultat për shumë sa përqind është rritur shitja e shpive në krahasim me vitin e kaluar? Po, çmimet, si që ta që dhe ma parë, në basë tyne fakteve, në basë tyne të informata që në mërën tyne, dhe më thonë, çmimi i shtëpijeve është në ngritë, po thuaj se 15-20%. Fusha e real estate-it është një fush e gjerë, pra ka mundësi të pafundshme për blerje dhe për shitje. Cilat janë disa nga programet më të mira që klientët që kanë bërë pyetjen, ata të mësojnë se këtë duhet të zgjedhin ato? Po tash ka mendime të ndryshme. Këto që janë pej banket, nështë janë pak ma dëmtume, ka dëmë në shpije ma shumë. Le, pra të arsye merën edhe pak ma të vëllichme, por prapë se prapë, aty një farë balancimit vjenë, se në kjovë se ka shpije, ka shumë dëmën të, deri sa të ndreshë që t'i godishton në gjana, nështë alë balancohet me shpijin që t'a blesh pej shpijin privatët të ndryshme. Oshtë në rëndësi që klientët të dinë se këto banke kanë zonë, lirisht mund të thëmë një tralti, ndaj një agjentavit
që e vene, kure qesin shpi në shqitje, ja vene edhe qmimin më të ullet se që ka vleftë në shpia. Pa atër agentat turën, le dhe më thonë atër e vene, janë letë pasë më të oferta në shtëpi. Le njerëzit atër e vene një farë, marrën shemull nese në ora 5, ma nëpë maksimumin, në më thonë ja u informojnë të gjitha agentat, le kështu shpia në ngrit le edhe qmimin ma shumë në stresë se që ka vleftën një sajna. Le, qpesh herë është edhe pak e vështirë dhe që ti ka dhësh klientave që në është ta duhet që të shkosh ma shumë se që kanë mund market me dalë me qmimin më të nalët. Ashtu që pa marë pa asë njështë a bashkëpunën me mua më të gjithë agent tjetër, ka i herë në kjo se është shpia atilë, atëherë mos e kësirë se sa qmimi, por thuj agentit me kësirë se se ka vleftën shpia. Se ka i herë nuk e ka qmimin atë se ka vleftën shpia. Se ka i herë është ka rastet të shumëta, dhe si dhe mos kove të funit që nështë do të japsh shpijis qmimin matë malë se që ka alë në market. Po, kjo është e kuptushëm në rrasë qmimi një shpia që ve banka është 150.000 dolarë, duke e hyrë shumë persona për ta brerë si punë që thonë action, ajo do të shkoj 200. Në realiteta e mund të ketë më poshtë në 150. Këto shpijat private, në që ose ble shpijin private pej zomë ga një vilet, apo dhe më thonë ata i ka... Bajoner. Ato janë në gjendje matë mirë, janë në gjendje matë voliqme. Ashtu që prapë si qëta që edhe më parë, dhe më thonë në kjo se i kërhasën të gjona, por tash në varët edhe pe klientin, nështë ta klientin nuk ka të hulla të blej shpin, nuk ka të hulla që ta godis ato, ti riparoj ato, por a i madën të blej shtëpin që është e marume dhe e mërë morgicin, e baklozin edhe flëtë në tëllë, s'ka në uaj që ta shpenzojt hulla mas që t'hinda. So të në varët pe klientin. Kemi format të tjera që janë favorshme për të blerë? Po janë edhe këto had homes që ju thonë, ato janë njajta gati si pej banket, por dhe më thonë janë pej governmentit, por të konë që janë damë, ato janë gjendje pak matë voliqme, matë mirë, por të konë në lasës që janë damëtu me shumë, so. Tani, solëm paka shumë disa shemuj për mënyrën dhe format që se si shiten shpijat për të blerë nga klienti, por a i duhet klientit një agent për të gjitha këto variante dhe pse i duhet agenti klientit? Ajo është një pyetje me rëndësi dhe me shumë, për fatë kësë disa, shumë klienta nuk e kuptojnë atë gjanë. Unë mendoj që të kesh një agent është numër një në kjo vësejnë e trekë që të blejë shpinë. Se agenti do të mundohet sikur ti që njëri u që bjenë lypet një avukatë, dhe me thonë, ajo do të imbroj, do të punoj për interesat tua. Ajo do të tregoj, për shemë, ty të intereson një shpi, filan shpia të intereson të blesh, dhe ajo do të imartë të gjitha informatat për a shtëpi, do të këshirë se ka vleftën shpia, sava, dhe të gjitha ato informatat, sa janë taksat, sa janë gjanat të ndryshme, dhe ajo do të mundohet për ty që të marë agenti i mirë, agenti i sakë, do të mundohet për ty që të marë qmimin më të voliqëm dhe më të lirë për ty. Zotë Ngoqa, klientët në përgjithësi kanë konceptin e tyre për blerjen e shtëpisë. Dhe kanë nga ta që kanë dëshirë që të marrin disa opinione nga agentë të ndryshëm për blerjen e shtëpisë. Si është më mirë? Të merret vetëm me një agent, apo të merret me disa agentë? Sepse ka pasur raste që klientë të veçantë nuk janë të kënaqur në kontaktin e parë, kontaktin e dytë me një agent dhe pasaj e ndrojnë agentin gjatë procesit të blerjes. Po tash, çdo kush ka drejtë që të ndrojë agentin. Mirë po, unë mendoj që kur fillosh me punu me një agent, vazhdo me atë agent. Diri sa të shofsh se nuk është të ta ba punën në regullë dhe nuk është korekt. Mirë po, unë jam kundra dhe që mos bashkëpunoj me dy agentat njëjtë në ko. Ka rastet të tila që punën me një agent, punën me mua, punën me atë tjetrin, punën me atë tjetrin. Dhe neve si agenta në kjo se, gjdo agenta, ajo gjëna përdiqme që dhe me thonë kjo se nuk bashkëpunën me agenta, s'kanë me ta ba punën asjen si lypet. Kjo se unë e di se punën me ato, tjetëri me këto, dhe me thonë nuk ka njëri serios. Le unë mendoj që është me rëndësi që të bashkëpunësh me një agent, deri sa të shofsh se ajë nuk është real me ty.
dhe nuk, të, nuk po ta bën punë dhe nuk, nuk po interesohet për interesat tuaj personale. Atëherë shko te agjenti tjetër dhe ashtu shkon puna. Në qoftë se rastësisht një klient shikon dhe vlen një shtëpi nga Bajoner. Ai duhet atij një konsultim me agjentin, ai duhet një agjent, pavarësisht se ai blet direkt me Bajonerin. A ka detyrime ai sepse njerëzit nuk e dinë cilat janë detyrimet e vlerësit dhe të shitësit ndaj agjentit. Mund ai po un mendoj që edhe nëse e ble Bajoner, un mendoj se prap është e mirë që të kesh agjentin tënd. Sa ta tregon prap po them ai kur të blesh Bajoner ti nuk e din se sa ka vlerën e shtëpi. Dhe më thonë, neve si agenta, neve ti kem tona në kompjuter dhe si mbast, vërse shtjen adresën e shtëpis, dhe i kontrolën se sa janë, dhe aty t'ka dhënë se sa vlefte e shtëpis, dhe më thonë, nuk shtati e ble Bajoner, dhe nuk konsultohe me agenta me kurken, dhe çmimi është, po zmarim e ble 150.000, po marim shemu, po nuk shtati shtëpia se ka vlefte në 135.000-140.000. Ashtu që është e mirë që të kesh agentin tëtë që të konsultohesh për çdo gjë. Veç çmimit të shtëpisë, pra kur e blej një person shtëpin, çfarë do të ketë parasysh ai që blen shtëpin që edhe agenti e ndihmon? Unë mendoj që ai njeri që shikon është në treg që të blej një shtëpi, të këshyrin gjanat ma të ese në është edhe vetëm çmimin e shtëpis. Dhe më thonë të këshyrin sa larkë ka shkollën, sa larkë ka për lagjet për me trektua, sa larkë ka ekspreset të ndryshme, mirë po sidomos shkollat janë, sidomos familje e rellë që janë, i kanë fëmijët në moshat të ndryshme, ku kanë high school, ku kanë elementary school, ku i kanë të gjana, a i marrin autobuset të fëmijin, apo do t'i, dhe më thonë, neve si agenta i marrim tonë ato informata, i kemi le i dim ato informata. Ka le vendet të ndryshme që ka njerëz lekojshi që nushta nuk janë dvoliqëm, janë edhe të rrezikshëm për njerëzit se të blinë të shtëpinë. Le ashtu neve në bazë të eksperiencës sonë, neve të jemi në gjendje që ti konsultohen dhe që të tregojnë të gjitha këtë gjana. Cilat janë detyrimet e agentit në bazë e klienti ka blinë shtëpinë? Kur mbarojnë detyrimet ndaj klientit? Po, detyrimet e agentit ndaj klientit janë pothuaj se qysh se momentin që takohen së parit. Dhe më thonë me gjithë shtëpin, me vazhdua me negociatat ndryshme, me kontaktu me mortgage, me kompani, tarëll kompani që i thonë, me po tapje e pastër, le deri që vjen të përfundimi që i thonë këtu në e closing apo mbyllja shtëpis. Unë mendoj që në është ta skryja sa ty me cjenë se në kjo se ti si klient, edhe masë të në kjo se kjenë e pyetje gjanë, e gjithë mund jemi dhe akord dhe ne mundon që t'jem kontakt që aj ti tjetën informata dhe t'i ketë informata që i lypen atina. Pra ju rini gati që me këtë klient të shisin dhe një shtëpi tjetër? Po, sigurisht. Po mirë, e veprimet me qytetin i bën agenti apo i bën klienti? Po, agenti dhe më thonë karën duhet që të informoj që të kontaktoj qytetin, dhe më thonë kjo se një klient të më në intereson shpia, dhe ne dëshojnë që të napim ofertë në shtëpi, para se të napim ofertën, ne i marim të gjitha informatat, kontaktojmë qytetin, a ka probleme me këtë shpi, a ka gjanat të ndryshme, dhe ata i kanë tonë informatat, dhe në të regojnë në kjo se ka probleme shpia, po, mos ka, po, dhe sidomos të marë shemu në Mekom Township, kove të fundit, po thuet të ashtë një 2 vite, sidomos të në veçan t'i këtë banka, shpijat pe i banka, kër i mërë banka, sa i mërë banka, me Mekom Township, ata i qojnë inspektorat e vetë me inspektorat, e qojnë për plumbing, për elektrik, edhe për building, për shpijin në general. Ata e inspektojnë shpijin komplet, le e kanë reportin. Dhe më thonë, kjo se ne na intereson me qua ofertën një shtëpi, vërse e thrasim qytetin, e la e ne e qonë reportin, krejt inspection report, ne e qonë aty le, në basë të aty në të kazoj, edhe a puna se t'i e blesht pin, mirë po ato gjana në kjo, se t'i qka janë natë list që pej qytetit, ato duhen të riparohen para se t'hinshti me jetu në shtëpi. Para se t'ju bëj një pytje lidur me burimet financiare që mundet të gjej klienti, cila është eksperienca juaj edhe si rekomandon ju ata, duhet që t'ket burimi financiar parat, pra dolarët i ketë klienti, apo dhe të gjesh shtëpinë, apo duhet të gjesh shtëpinë pasaj të kërkoj paret? Po, edhe kjo një pyetje me vend, me qenë se
Kjo gjë ndodh ditë me ditë te klientat, të vin klienta thotë u do të gjejnë shtëpinë, po neve kur i pyesim, ai e konsultuar me mortgage, a ke me banka, ke o do të gjejnë shtëpinë një herë atë, por ajo është anasjelldas. Domethënë s'pari duhet se të konsultohesh me mortgage apo me bank varet sa më thënë se ka këtu mortgage kompanisë shqiptare, por ka edhe tjera që ndoshta që janë gjendje të shpjegojnë. Pra s'pari duhet të konsultohesh me mortgage company, ata të kallëzojnë se sa kualifikohe në bazë të ardhunet, në bazë kreditit, në bazë të unit, ata të kallëzojnë se nuk kualifikohe, por marrim shembull pricën e 50.000 apo për 200.000 mbaret në ton në bazë të ardhunet tyre. Prandaj pastaj nëse kur ti e merrat për kualifikim që i thon, atë vjen te agjenti, jam i kualifikuar për jekaç, atë neve e dim se ku më kësyr, lësa, lë ku janë ato shpije me atë shmim që jenë gjendje ti me ble. Ka rastet të tjo, a thot, që nështë e kësyr shpijin me ble 300.000, por nuk kualifikohet ma shumë se 200.000, atë vështë e kësyr këtë. Pra ndaj duhet që të konsultohesh sparit me mërgicin atë herë me atë gjendin. Zotin Goqaj, kjo pyetje mund të ishte e përshtashme për Zotin Palçkreli, cili ka, pra, është broker në mërgicë kompani. Por po ja bëj juve, sepse njëherë tjetër do të thrasim edhe Palin për të shpjeguar anën financiare. Cilat janë disa nga programet financiare që klientët të dinë? Po, janë mënyrat të ndryshme. Mënyra me voliqme, më mendoj që është, i thunë, FHA. Dhe më thonë, për ata që ajo vetëm 3.5% parazën ndorë dhe mund të ble shpinë. Ajo është për njëzit nështë që s'kanë parazën apin shumë ndorë. E dyta është conventional, i thonë. Ajo është 20% ndorë. Do më thonë sa ma shumë që të ne përndorë, pagesën mujore e kejmat vogën. Por kjo FHA është me voliqmi atash për momentin me cenë se do më thonë 100.000, shpijin 100.000 e mëqë me 3.500 ndorë e mërë shtëpinë. Le kështu më rralë, amin të në varët e lëpej klientit se adonë mësa adonë, por atë të nimin temë kjo është me voliqmi atë rritash. Zoti Goqaj, a është momenti tani për të bërë shtëpi klientët dhe pse? Ky moment është, hala është momenti mirë për të bërë shtëpi, dhe që kebën në këtë gjo që të bërë shtëpi, në më thonë, interesi i bankës është si kur një herë më deri tash në historinë e Amerikës. Në më thonë, me 3.25, 3.5, 3.5, interesi mund është të bërë shtëpi. Në më thonë, me i krahasua, më kujtohet para 5-6 vite, 7 vite, kur e mërshim interesin 6-7%, në duke i se është bothi voliqëm. Kurse tash është, dhe më thonë, gjysë për gjysë, në që se logarit atëherisht, dhe më thonë, pagesa mujore $800 në muajt, dhe më thonë, dhe 3.5%, 400-350 muajt. Ashtu që është kohë voliqme, paramendohet se këto interesa do të rrinë kajs të ulta, por nuk është i sigur se unë kisha me rekomenduar që ata që të cilët janë pra në proces dhe dëshrojnë që të blenë shtëpinë, dhe të blenë shtëpinë që dërisa interesi mos të ngritet. Juve shqoni për koreksi dhe profesionalizm, pasi klientët ngelen të knaqur. Që është për ju koreksia lidur me klientin? Për mua koreksia është mbi të gjitha. Pa marë parasysh, a merë me real estate, a me punët ndryshme, apo private, apo gjanë që ka përdimu, për korekcija është mbi të gjitha. Shpise karakterit njeriut? Karakterit njeriut, ajo është, me në të menimin tema, ajo është gjanë e merë nësishme që mujë me egzistua. Ashtu që, si që thote e fjale popullore, mos jaba ati ata që ka zdo në të bajnë të i kushi. Unë sa herë për sris, edhe, si se më zdo mos të klientat, thomë që shpia, ka gjendat të ndryshëm, ka njështë të ndryshëm që ja ka dzojnë 4-5 shpia, 6 shpia, 10 shpia, dhe të cilën e dënë. Mërë po, unë i thëma i klientit në që ofësër në uja dhe 5 mojët i zëtë, se sa do shpia të ka dzojnë dhe që të gjenë shpin që të konvenën ty. Se shpia nuk është një gjojnë vogël që të blejsh e mos pëlqefte shëtë sot i java, sot i muaj, si kur një kërë blej midë dhe mos pëlqefte shëtë, për dhe më tha kja është një gjojnë ma të blejsh një shtëpidën, me ngritë familjen, me rritë fminë, tarët e ndryshme, prandaj blejsh shtëpinë që të pëlqen ty. Në kjo fësele, pas të shpia do t'i ka dzëve gjenti, pashdo ato që të pëlqesh ty, mos e blejsh shpinë për hirë të gjendis për kuj poja që të pëlqen ty. Gritja profesionale e agentit për klientin?
Po luan rol, luan rol si në çdo gjë tjetër. Tanë më varet se agentat janë të ndryshëm, dikush e ma demel se tjetëri, dikush o ma puntuar se tjetëri, dikush është ma e sincerë se tjetëri. Zotin Goçaj, me qënë se ju dha mundësia, që do të thoni klientve që keni patur dhe ata personat tjenë që të gjojnë që janë klient, që kanë bërë pytjet, por që dhe mund të bëjnë klientë tuaj? Po, mund të thoma atyne që kanë bashkëpunu me mua deri me tash, i falenderoj përzemërsisht, me shpresë që janë dhe atë knaqun, me qenë se unë jam kdo e knaqin me ta po se po, dhe ata që nështë tash e mrapa kanë rast që të bashkëpunu me mua, unë ju garantoj saktësinë, sinceritetin, dhe me siguri dhe të dahit e knaqin që të bashkëpunu me mua. Në qofë se nështë diku interesojnë pyetjet të ndryshme që nuk i kemi që e kursonte, me qenë se koha është e kufizuar dhe kështë në televizion, atëherë me kontaktoni dhe përmes atë celularit, në zyre, ku gjindemi dhe me siguri do të mundohemi që të përgjigjemi të gjitha pyetjeve që do të keni. Të ndërruar teleshikues, duke falënderuar zotin Toni Goçaj, agent real estate i cili solli informacione me vlerë për personat që kishin bërë pyetjet, por edhe për personat e tjerë të cilët e kanë ndjekur këtë emision, ju falenderoj për vëmendjen dhe mirë takofshim në emisionin e radhës të fjala e specialistit.